Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku një supë të thjeshtë me perime për iftar. E mira e kësaj supe është se përveç se është shumë e shëndetshme, mund ta përgatisni me perimet që keni në shtëpinë tuaj. Unë kam përdorur perimet që më ndodheshin në shtëpi dhe në fund fare kam përftuar një supë me të vërtetë të shijshme dhe të shëndetshme. Nuk do të përdorim fare mish për këtë recetë. Prandaj tani le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e supës. Unë kam përdorur brokoli, lule lakër, patate, karrota dhe specë. Tani le të nisim me recetën e supës. Në fillim në një tenxhere ku kam shtuar pak vaj, kam hedhur një kokur qep të grirë imët. Më pas, qepën e kaurdisim rreth 1 minutë në zjarr mesatar të ulët, derisa të shikoni që qepa do të fillojë të zbutet. Më pas në tenxhere do të shtojmë edhe 2 karrota të prera imët. Do t'i trazojmë edhe karrotat dhe së bashku me karrotat do të shtojmë edhe një gjysmë speci të prerë në copa. I trazojmë të gjithë përbërësit së bashku dhe në këtë pikë do të shtojmë edhe lule lakrën. Kam shtuar rreth 3-4 copë nga pjesa e lule lakrës, kam përdorur edhe brokoli për këtë recetë, edhe për sasinë e brokolit vendosni vetë. Gjithashtu në këtë pikë mund të shtoni edhe erëzat që keni dëshirë. Unë kam shtuar pak piper të zi, pak piper të bardhë, krip, kam shtuar një lugë gjelle me salcë speci, kjo është në dëshirën tuaj, mund mos shtoni fare nëse doni. Të gjithë përbërësit i trazojmë mirë, gjithashtu do të shtojmë për këtë recetë edhe një lugë çaji me erëza pule dhe më pas supën e mbushim me ujë derisa supa të ketë ujë mjaftueshëm që të zjejë. Dhe në fund fare kam shtuar edhe një tas me patate të cilat i kisha të skuqura, por që më kishin ngelur nga një ditë më parë dhe nuk i hante njeri dhe në këtë rast unë i shtova tek supa. Ju jeni të lirë që në vend të këtyre patatave siç kam përdorur unë, mund të përdorni 2 patate mesatare të cilat i prisni në kubik dhe i shtoni tek supa. Do ta lëm supën që të zjejë derisa shikoni që perimet janë zbutur dhe kur mendoni që supa ka zier mjaftueshëm, e kontrolloni për krip dhe më pas supën e fruloni ose e kaloni në një blender. Më pas të gjithë masën e supës që keni fruluar e kaloni sërish në tenxhere. Nëse është e trash mund t'i shtoni pak ujë. Dhe përpara se ta servirni supën, në një tigan do të skuqim pak gjalp dhe aty do të shtojmë edhe një lugë gjelle me mëndërz ose nane ose nenexhik si quhet ndryshe. Ja hedhim edhe gjalpin me mëndër sipër, e trazojmë mirë dhe supën e keni gati. Një supë shumë e shijshme, siç e pat dhe vetë, me shumë pak përbërës që i kemi në shtëpinë tuaj. Ju mund të shtoni ose të hiqni perimet që keni dëshirë dhe sipas shijeve tuaja. Më besoni që është një supë edhe e shëndetshme, por edhe e shijshme, e cila duhet përgatitet tani për periudhën e Ramazanit për ta pasur si ide për familjen tuaj. Tani supën e keni gati dhe në fund fare nuk na ngelet gjë tjetër veç se supën ta servirim për familjen tonë, që në këtë rast unë e kam përgatitur për iftar, por sigurisht ju mund ta ruani recetën dhe ta përgatisni sa herë të keni dëshirë për familjen tuaj. Siç u thash edhe në fillim, një supë e shëndetshme, por që del me të vërtetë shumë e shijshme. Provojeni, do të më jepni të drejtë. Shpresoj shumë që kjo recetë ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miq dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos nguroni të abonoheni në kanalin tim, si dhe të shtypni zilën e vogël anash kanalit në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.